Do t'i lëmë paksa mënjanë tani vipat e artit dhe të politikës tonë për të shkuar tek ajo që ne e quajmë qeliza bazë e shoqërisë, pra tek familja. Dhe një familje shumë interesante dhe Fringo, Fringo e re është krijuar tashmë edhe në Portokalli. Dhe ajo është familja e Ferdit dhe Elsës. Vijnë tani në skenë. U gëmua Fonika në 2007. Let's dance, let's dance. Burgoti! Ame. Pusho, pra pusho! Uf, se stresohem si jam shtatzan! Aman se po më bie të hollët. Çfarë thua, mo, çfarë thua? O, u, aty e ke mendjen ti! Po, po më ikon truri, se stresohem kot më kot nga shtatzania tashi. Çfarë do ti të mbje të trashët mu këtu ku jam? Aman me se ka marrë shumë libra se do t'i asimiloj. Ua, ama gomar, s'ke lënë gjë pa ngrënë, ka filluar të haj libra tashi. Jo të hajmi, po ne gratë shtatzana është mirë të lexojmë mbi fëmijën. Më ashtu, a? Kam lexuar që fëmiu të dëgjon me, të dëgjon, qysh tani të dëgjon dhe duhet t'i flasim, t'i japim edukat. Po, Fridi, është e vërtet se vajza ime të dëgjon që kur tani që është barku. Dhe kam dëgjuar që fëmijët të dëgjojnë dhe duhet t'i japim edukat që të na dali fëmia i kulturuar, i fisëm, edukat qytetare, edukat seksuale. Boll, pra boll tashi. Hajde foli bebit. Ti Hajde. flas? Po. Dëgjon qysh në bark. Aha, se e kemi vajzë të vetme, se mezi e kemi çupën. Ja, ti Po, flas që për ty, jo. vdek të mamaja për gocën, o zot! Ja, ti flas, do ti flas. O zot, çfarë emocioni prindëror? Hajde, fa foli tash. Ku e ka veshin? O? Ku e ka veshin me? Gomar, Hë me? tu është barku, tu e ka veshin. Jo për gjë, po Ha. ty është fëmijëve të sotëm i? Këte i hynë, këte i dalin. Po Fridi! Po Ferdi me Ferdi, eh? Po hajde pra, hajde. Hajde ti folim gocës. Hajde. Hajde të ulet Ferdi, Shumë folet ti. bukur. Ulu tash. Ulu. Hajde, foli gocës tash. Ha. Oh. O Elsa! Ama, Binjaki kete? Ore, Gomar, barku është këtu. Këtu është baby. Po. Hajde të Ja, flasim ti vajzës. flasim. O zot se mezi e kemi gocë, e kemi gocë, Po. Fredi, e apo jo? Se duhet ta edukojmë, se e kemi vajzë të vetme, se jemi prindër me Do edukate. më ti flas apo jo me? Ore, Jo, më po s'marrin vesh ndryshe këto? Vetëm dajaku për punë. Hajde, foli gocës tashi, foli me ëmbëlsi, foli me dashuri. O baby, o vllai. Alo, si më dëgjon? Ka val aty bronda? Edhe ti, a më që e ke? AMC e ka, AMC. Gomar, Vetëm dajaku bën punë më çuna. Ja, kështu duhen edukuar. Ashtu, po si te flas me? Po fliti, mo fliti në mënyrë prindërore. Jepi edukat, jepi dashuri. Ah, më lësh ti flas tash. Po foli pra, ha. Ha, foli, Më kështu e dun to, më kështu e dun to. foli, foli se të dëgjon. O vllai! O vlla! Kujdes kur shkosh nesër ke shkolla. Kujdes kur ta kalosh rrugën, se ecin si të çmendur sot. Edhe 500 lekëshin që të ka dhënë vllai, o pyqa vllai, o pyqa vllai. Gomar! Përveç se je burkoti edhe një baba koti. Se me? Se mo kështu edukohet fëmia. Po je prind vet, me je prind vet, çfarë ke? Fredi! Po Ferdi mi Ferdi. Ferdi, këndoj një ninu vajzës. Ti këndoj ninu? Ha. Nga këto që mësojmë ne. Ha. Nina nana, nina nana, if you want to be rich, you got to be a bitch. Gomari dreqit! Budalla! Çfarë bëre me? Qanë këto këngë, ma mëson vajzën keq, pa edukat. Fola unë? Pa. Foli ti këti time tashi. Fëmiu tim, djalit tim. Kujt i flasun, no, kujt i flasun? Bebi tim, e? I flas mirë unë, bebit tënd. Gomar! Po timit moj, jo tëndit moj, bebit tim thash, bebit tim. Ore, budalla! Moj ti! Ha! Kaq po them, ma unë s'është fliti bebit timi, se të erdha aty edhe do të të bëj të vdekur. Ha! Po erdha, erdha. Hajde pra, hajde, gomar!